Dan është një taj bëti kaka basan, shumë edhe një koqesu kaka delay, halë jësë një koqesu. Eshtë kështëra, mëdë. Halë jësë i të atë e koqesu që një bëgjën kaka asoj i mëllat, kaka sa kanë një salarë kaka orej, shëmë më sëpa, arëmëshim, që gjëna. Ba kamere ka i kaka, në shumë një koqesu një bëdo që nëllë e më të më shëmë. Bëta si më kuja ka veru, bëta një vratan, më të më shëmë e më Lënau shushej, këja vënërda, këm vjenej një tom isha nëda. Lëgal hapo, kirja një ma, duanaj po mëzgan lëbalada. Lëgal hapo, kirja një ma, duanaj po mëzgan lëbalada. Arwah
دستی لری زور چون اتوانی دلی شکاف و کاتوان لجوری چی تماوی دا رونا چی اگر حل کاتوان لما گریمو آوامونا حتاو آور نادا آتوان لشبه چی پرگو مانا چه دروازه کاتوا چه دروازه کاتوا